إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. في المشت فلم درم الله عز وجل i cili na mundsoj që të dëgjojmë fjallë të ti. Lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të në ban të dashur fjallë të ti në zemrët tona. Lusim Allahun Azza wa Jall që të në ban nga ata që i mirë në dëgjojmë fjallë të ti dhe depërtojnë në zemrët tona dhe në sjelin dobi dytën e gjikimit. Sot me emrin Allahu Azza wa Jall do të jetojmë disa çaste me një mëkat të pahetuar, me një gjuna që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është friksu për umetin e tij më tepër se sa friga e shfaqjes së dëgjallit. Transmeton Imam Ahmedi në musnedin e ti. Nga Maqal ibn Jesari radiallahu an, që Sheikh Albani këtë hadith e konsideron prej haditheve të mira. Që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku ish prezent dhe Ebu Bekr Siddiku radiallahu an, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shirku në umetin tim është më i mshehtë se sa fërkemët e bubrecit. Ebu Bekr Siddiku radiallahu an, kur i ndëgjoj këtë fjalë, i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, a nuk është shirkë që të adhurosh diken pos Allahun Azza wa Jall? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasha atë që shpirti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është në dorën e ti, shirku në umetin tim është më i fshehtë se sa fërkemët e bubrecit. A t'ju tregoj diçka që nëse e veproni dhe thuani, Allahu Azza wa Jall do t'ju mbrojë nga shirku i dukshëm dhe i fshehtë, nga shirku i madh dhe nga shirku i vogël. Të pranishmi thanë na trego o i dërguari Allahut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mësoi të pranishmit dhe i mësoj të gjithë që cilët janë të interesuar që të mbrohen nga kiloj i shirkut, që mos talon në mëngjes dhe mbromje pa e bon këtë dua dhe këtë luqe duke thonë: Allahumma inna na'udhu bike en nushrike bike wa nahnu na'lem wa nastaghfiruke lima la na'lem. O Zot i madh, kërkoj mbrojtje nga ti që mos të bim në shirk me vetdije, dhe na i fal atë llojin e shirkut që nëse kemi ra në ta pa vetdije. Para të vëllezër të ndershëm, shirku i mshet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte dhrohtë dhe frikë më tepër se sa sprovat e dëxhallit, ishte si e faqësia. Dietarët islam kur kanë folën mbi shirkun e vogël apo shirkun e fshat,
سيفايت سين كانثون أصل الرياء أسينسا سيفايت سيس أنش دشيرا që njerëzit të lavdërojnë dhe të shprehin mirënjohje. Ka thonë disa dietarë, ka mundësi që njeriu të ban një vepër vetëm për Allahu. Me gjitha ta, kur i ndëgjon njerëzit duke e përmen duke lavdru për veprën e krijer, njen kënaqësi në zemrën e ti. Është i lumtur për fjalët miradije që i thuan atij. Kjo është si e fajtësi. Parat Sufjan e Thauriu tha, vepra më e vështirë në jetën time që e kam pa është sinceriteti. Nga se është vështirë që ta grumbullosh zemrën dhe që drejtojsh vetëm Allahut Azza wa Jall. Parat në tregon një dietar dhe thot, isha me një xhami dhe ai si zakonisht pas çdo namazi mante ders. Tha kisha disa angazhime. Megjithatë, tha i pash xhamatit të gjithë u ngritën dhe dulën. Me ta vetëm unë dhe një. Thash me vete, nëse ngritna dhe unë, tha do të ngritët dhe ki. Tha kështu që i hoxha s'ka kujt për t'i tregu ders. Para ta ngela ula dhe nejta, që mos ngritët dhe ai cili ish me mu. Ta ma e çuditshme ka qenë, nga se edhe pse kishmi vetëm di që prezentuam, ta e man të dersin të nivelit, sikur me pas qenë mira njerës prana ti. Ta e në fund e kuptova, se ki njeri nuk i flisë të njerëzve, po fliste në metodën dhe manirën sikur me fol me Allahu. E ajo, më la për shtipjen jetën time, që sot e kësaj dite, kanë lonë gjurma në zemrën time, kur të flasë në dinin Allahut, apo të veprojë. Dhe kuptova, se ki njeri e kish arrit shkallën e ihsanit. Nga se thot pe Ameri sallallahu alaihi sallam, kur e pyet Gjibrili alaihi sallam dhe i thot, mal ihsan, cila është bamirësia, mirësia, tha en ta'budu Allaha ka annaka tara, ta adhurosh Allahun si me pa atë. Ta na flisë të dive sikur me qenë me mira. Ta e kuptuam se ki njeri flet për Allahun dhe sikur të komunikon me Allahun. Dhe së ishin lor rol njerëzit janë të pranishëm apo jo. Pra leo të ndërsh. Si që thot Ibn Qayyim, ka shumë dietar hoxhallar, ibadetxhi, mujahida dhe të ndryshëm, të cilët kanë ngaru dhe kanë sakrifiku drejt Allahut Azza wa Jall dhe gjennetit të ti, mirë po sfida me ma dhe tire, ka qenë si e fajtësia. Që thashtë thotën të Sufjan e Thauriu, sa e grumbullosh në zemrën të bëjnë një vepër vetëm për Allah, mos këtë hisë askush në ta. Ta vinë të shejtani në nga cmonte, deri sa veprën e fsheur në publikonte. E pasi që në publikonte dhe kuptoshin njerëzit, filon të shejtani të në zbukoron në zemra, lavdëratët dhe mirënjohjet e njerëzve që i shprejnë. Kja është belaja, dhe kja sfida dhe smunja,
ma e madhe e zemrës. Që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mu ka një njerëz që nuk bani mëkate dhe gjunoje, ju kisha frikë diçka më e rrezikshme se mëkati dhe gjunoj. Të një Rasul Allah, prej çka frikë është për neve, që është më e rrezikshme se mëkati dhe gjunoj, tha pëlqimi vetë vetës. Me pëlqe vetën, me u bo, me morë mësish vetën, me lakmu në vetën tonë, kjo është më rrezikshme se gjunoj. Nga se më katari, gjunaqari i bën tobe dhe kërkon falje, ndërsa ai i cili e shef vetën më të mirë se të qertë, fillon krijelartësia të kultivohet në ta, e të bën pjesë në hadithin e pejgamberit Allahut që tha pejgamberi Allahut, men kane fi kalbihi dharra min el kibar, la jedhullu l gjennete, men kane fi kalbi dharra tu min el kibar. Ska për të një gjennet, a i cili e ka një grimc atomi krije lartësie në zemër. Tha një Rasul Allah, njeri u ka dëshirë petkën t'i ketë të bukrë, ka dëshirë të veshët mirë, ka dëshirë që të ketë këpucat e bukëra. A do të thotë kjo a krije lartësi? Ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha jo. Allahu është i bukur dhe i don të bukurit. Krije lartësia është shtypja e njerëzve dhe mohimi të vërtetës. Se pranoj pi ati, a i kamet mu me më tregu. I në nëshmon të qertë, pasi që eshe vetën më të lartë. Pa atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e kanë quajtur këtë hadith drita e pejgamberllëkut. Këtë hadith që na ka transmetu Bashir ibn Nu'mani radiallahu an, e kanë konsideru dietarë të hadithit një treta e fes, apo një katra e fes. Cëli hadith? Hadithi i cili është i njohur tek muslimanët, që thot për pejgamberi Allahut, el halalu bejin, wal haramu bejin. Halal një është i qartë, dhe harami është i qartë. Mes halalit dhe haramit ka sende të dishimta. A i cili distancohet dhe ruhet nga këto të dëshimtat e ka rujt fejë. Pastaj vazhdon hadithi dhe në fund thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasad al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Tha është një organ në trupin e njeriut. Nëse arrin njeriut të përmison këtë organ, e ka përmisu të gjithë trupin. Nëse i prishet këtë organ, është prish i gjithë trup. Pra nëse prishet zemra, prishen gjymtyrët, prishen veprat, prishen fjalët. Për këtë arsye smunja më e rrezikshme e pahetuar. Para të konsideroj pejgamberi Allahut shirk të fshat, që do të thotë në një hadith shirku sarair. Shirku i zemrës i fshat. Pra pse është i fshat? Për çkak se pa kujdeset njeriu për ta. Është i fshat kalimtar. Ndërsa pejgamberi Allahu te ka konsideru shirk, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shirku i fshat është si e fajtësia, ta si kur njeri i cili ban namaz dhe zbukuron namazin e ti, për çka këse është në shenjestër të njerëzve. Pra zbukuron veprën e ti
kur ta shiqoj njerëzit. Ndërsa Kurani në vetmi e krijon në formë formale, nëse e krijon. Pra atë tha pejgamberi Allahu që hadithin që transmiton Nu'man ibn Sam'an. Tha t'ju tregoj për disa njerëz që në ditën e gjikimit dalin para Allahut Azza wa Jall me sevape të kryera sa kodrët, me namaz natë sa kodrët, me sadaka lëmosh sa kodrët. Tha me gjitha ta, Allahu Azza wa Jall veprat e tyre ja ban plun dhe nuk ja pranon. Të pranishmit kur e ndëgjuan. Paskën prej atinëve që bëbajnëkën dhe namaz në natë, po ipkën lëmosh sadaka jërë zekjatit, bajnë veprat të mira sa kodrat të mëdhaja. Me gjitha ata, kishin një problem, që kja është problemi që nuk ju pranu veprat e tyre. Kush janë këto, ja Rasulullah? Thanë ata të cilët, kur të vetëmohet me haramet, me gjunat, si shef kur kush, vetëm Allah. Kur vetëmohet me haramet, i mshojnë haramet dhe se kanë dërët. Këto janë ata të cilët, pra i kanë kri i badetet dhe lëmoset e tyre, nuk e kanë bo krejtësisht për Allahun Azza wa Jall. Pra shirku i vogël, shirku i fshat, do të thotë gjuna i madhë. Do të thotë që njeri u meriton dënimin Allahut. Nuk do të thotë që do tjetë i përherëshëm gjenem. Nuk do të thotë që ash i përjashtuam nga shefati për nga merit sallallahu alaihi sallam. Me gjitha ta, shirku i vogël ja prish veprën. Veprën e krijer, mundin dhe kontributin që e ka bo, e krijer. Për atë njani kërë pëtë dhe i thanë, prej kur ke ardhë në Irak, prej kur ke ardhë, ki bo i gjëret në Irak, tha që 20 vjetë jam që ka marë në këtë vend banim, se bu më kujtohet që 30 vjetë jam agjerush. Për ata për krasoj me agjerimin, për ma oj menë që 20 vjetë. E aj pyjtë si thot në të vetëm për njatë i u përgjigje me dy. Ta vishë njatë vetëm, zetëm dy. Për ata dhe të ndërshëm, ata të cilët nuk i kri në veprat, për Allah unë asë o gjelë nëse, njerëzit nuk janë mirë njohës ndaj kontributit të tyre i dhënohë. Kja është alamet dhe shenjë prej shenjave që vepra nuk e ka bo për Allah. Ndërsa për Ameri sallallahu alaihi sallam dhe ulemot kanë qenë të kujdesshëm që këtë hadith që fillojnë shkrimit të librave të tyre. Këtë e ka bo dhe Imam Bukhariu në sahihun e ti që hadithin e parë që e ka pruan innama al-a'malu bin-niyyat. Veprat, pra veprat e mira, janë sipas niyetit. Innama al-a'malu bin-niyyat. Veprat shpërblehen sipas niyetit. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Dhe njeriu i merr shpërblimet sipas niyetit të tij. Fa man kanat hijratu ila Allahi wa rasuli. Fejgjratu ilë Allah i valasul. Kush e ash ka i gjëretin për Allahun dhe të dërguarin e ti, shpërblimin e ka prej onës Allahut. Ndërsa ai që ban i gjëret, thot për dunjo, apo për një gëru, për të martu, i gjëretin e ka për ta. Pra arrit, vetëm atë qëllim që e ka bon. Kja është një ndë argumentët, që tregon se, si që ka e thonë Imam Dhehebiu, se si e fajtësia është nga gjunat e mëdhaja. Ndërsa Imam el-Hejtemi, kur i ka numru gjunat e mëdhaja, e ka rëndit shirkun e parë, shirkun e madhë, gjuna i madhë, gjuna i parë. Madhë shirkut të madhë të dytin, prej gjunave të mëdhaja, e ka prunë si e fajtësi. Pra si e fajtësia të Imam el-Hejtemiu e ka para pash prej gjunave të mëdhaja që nuk ja kalon në vetëm shirku i madh që të nxjerr pi fe
dhe të bën të përhershëm gjehenem. Allahu na ruaj. Pa atë për Ameri sallallahu alaihi sallam, kër e ka thonë hadithin, ka thonë se shirkuj të kumeti im është maj mshet se sa fërkemat e bubrecit. Pa bubreci kalon kejt trupin të nditën të zeton. Mbromje kër e shef kejt kuq trupi. Pika, pi bubrecit. Të nditën ka qerkullu, ka hecën trupin të në të zegetu, pra dhe si e fajtësia apo shirki i vogël, ka mundësi fare mos me etu. Pra transmeton imam el-Mawirdi cili thot, ka thon Abdul Wahid, ka taku Hasan al-Basriun dhe pyta dhe i thash ja Eba Said, më trego për si e fajtësin, a shirk apo jo? Tha po si jo. Tha nuk e ke lexu fjalën Allahut, fe men kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan saliha wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Nga se Allahu ka thon në fund të suratul Kef, kush lakmon të takohet me Allahu, pra kush dëshiron të takohet me Allahu dhe të Allahu me gjithë diçka të mira, tha felja me l'amelen saliha, letë veprën vepra të mirë. Cile janë vepra e mirë? Ka thonë vepra e mirë në konsiderohen shëriot, vetëm ajo vepër që është në përputh shmëri me sunetin e pejgamberit Allahu. Se pejgamberi Allahu pse ka orë? Me na tregu cile janë vepra mirë. Vepra e mirë është vepra që ka përputhët me sunetin e pejgamberit Allahu. Çdo vepër qenësinin e njeriut është e mirë, mirë po nuk përputhët me sunetin e pejgamberit Allahu në shëriat, ajo vepër është e shëmtuar e ligë. E në njeri në gjamin hinin mëngjes, pas i theri namazin sabaut, i fali direqat sunet sabaut, e pas e po pritin Allah për i kametin dhe farzin, o ngrit t'i fale dhe direqat. Ishte Said ibn Jubejri, tha ullu, o filan, ullu, tha më së falë. Tha pse? Tha nuk e din, se pejgamberi Allahut ka ndalu dhe ka thonë, nëse i falni sunetet e sabahut, mos falni namaz deri të falet farz. E ki njeria këthen dhe i thotë, pse Allahu më dënon për namaz? Tha unë s'kem të bo, s'kem të vevë. Sa për namaz më dënon? Tha Allahu nuk dënon për namaz, pa Allahu dënon për shkak se e kin drishu sunetin e pejgamberit tan. Ta për ata Allahu dënon, për ata Allahu dënon. Pra vepra e mirë për të qenë e pranuar, thot pejgamberi Allahu, men amile amile lejse alej emruna fe huarad, kush e bën një pun që na s'kena unu në ta, s'kena unu të bëhat në atë form, nuk pranohet e Allah. Për jamëri Allah, që ka pëthët? I këthet ati dhe nuk pranohet. Cila vepra mirë? Vepra e mira qdo vepër në shëriat, e cila e ka bo për jamëri Allah. Njëri prej neve thot, po mirë be hoq, të ja nuk jahec me kërë, të ja nuk për inqizosh me kamera, të ja nuk për fol mikrofona, të ja nuk për ban ketë dhe ketë dhe ketë, këto asë kanën të mira. A dhe këto bidata, na i thojmë gjdo sen e re në fe, gjdo sen dunjo e re, e cila është e mirë preferohet dhe nuk ndalohet. Pejgamberi Allahut ka arë model për në fe, pra i badet e cila është afrim të Allahu Azze o Gjell, që jo, edhe nëse në sinin e njerëzve është e mirë, pejgamberi Allahut se ka bon nuk është e mirë të Allahu. Ka dhe pejgamberi Allahu thot, s'kam lënë vepër e cila ju afron gjennet dhe ju largon prej zjarit dhe vetëm ju kam urnu me bo. S'kam lënë vepër që ju largon prej gjennetit dhe ju shtin gjennem, vetëm ja kam dalu juve të bani. Kjo është për sos shmëri plotësim. El jom e këmel të lekom dine, kumë Allahu thot, sot
e plotsova fen. Çka u bëmë me çmitha e kritët? E kritët do të thotë s'ka më kur gjë, apo? Kur kërijet plotsohet. Allahu thot sot e plotsova fen tim. Allahu e ka plotsuar njëri për thënë, jo valla unë e kam gjetë dhe një të mirë, do të s'ka la plotsu feja Allahu për rejka, pra ta Imam Malik thot, kush pretendon dhe mendon, se në fejën Allahu të zogjel, ka një të mirë që i pejgamberi Allahu të se ka bo, apo s'ka urnu me bo, aj indirekt ka ra me njënën prej ndekër. Duhet me thonë, ose Allahu për rejën, ose pejgamberi Allahu të nuk e ka përcel çdo sen që i ka ardhë për Allahut ka tradhtu. Cilën do kofë ta thojsh është dalje prej fes kufër. Pra të Allahu azza wa jalla ka thonë, Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnah aw yusibahum adhabun alim. Let kanë kujdes ata të cilët e kundërshtojnë pejgamberin Allahut se po i godit një fitne. Fitna e përmend me në Kurani Kerim e ka për qëllim shirku. Ahmed ibn Ambeli, komendin e këtë ajeti ta, pse godit shirku, thënë si ka mundësi shirku me lonë një sunet, me këndërshu pejgamberin Allahu të këmeron shirkë, tha nuk e keni lexu fjallën Allahu, që Allahu fletë për popullin Beni Israel, për popullin e Musaj që tha, felemma zagu, e zagë Allahu kulubehum, kur ata pak rëshqitën, Allahu ja rëshqiti zemrën. Kur ata pak i lën hapsirë vetës atyre, ato rëshqitën krejtësisht. Pra Allahu azza wa jalla thot, faman kana yarju liqa'a rabbih, kush preson të takohet me Allahu, të ketë diçka, let vepron veprat e mira, wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Dhe një badet mos të ban ortak Allahun, me Allahun asken. Thot për jameri Allah, me adith dhe l-Qudsi, thot Allahu azogjel, ana aghna shuraka i ani shirk, un, ma pak kam nevoj të mbohet ortak lëk. Femen amil e amelen, eshreke ma i gajri, të raktu a shirke. Kushe me pra një vejpër, dhe mban ortak me dikan e lo atë me ortak lëkin e ti që e ka bon djetër e kiameti dhët shko të allë të aj që më ke bon ortak me ta dhe lipe shpërblim para ta e Borejra radiallahu an i cili kura transmiton të këtë hadith i biket fik tri her të dhe në hadith me tre loj të njerëzve të cilët kishin kri vepra madhore vepra më të mira se këto tre s'kondë një. Njëri prej atyre ishte lexues i Kuranit. E padmësu Kuran i Kerimin për mensh. E ledon të notën dhe ditën. Apo ishte dietar që ja spjegon të njerëzve dinin. A ka pozit në më të lartë se sa dietari. Që thot për jamerë Allahut, për jamerë të Allahut nuk kanë lonë dinar dhe dirhem. Ato kanë lonë ditori. Pra kush e merë ditorin që e kanë lonë për nga merë, këto janë në fakli. Thot për jamere Allah, me la që të ishtrin krarorë të tine prej shpijis, për në zonësin që e kërkon ditorin e shëriatit. Prej shpijis, hecë mbi flatrat e me legëve. I vetëmi, njeri, që hecë mbi flatrat e me legëve, ashtë a i cili del prej shtëpijis, dhe kërkon dituri. Para ta e Borejra dilë të në bazar dhe i shifë të njërës të tuk e bo trekti dhe ke ju ala po minni me trekti si të bledhje. Kodër gjaminë për nga merit Allahut për ndat pasuria, për ndat trashegimia për nga merit Allahut. Njërës e lan i lan tezgat, e lan mallin me vrap në gjamin. Kure po në gjamin? Shemlet një dhja tre për lezëshin Kuran, një dhja tre a katra një në qosh për mësëshin adit. Qërë po mësëshim, s'pan as mal, as rëshëgimi, as dinar, as dërhem, as dolar, as euro, kur gjonë, s'pun përndash, të një e bërrejra, këtë pleçni ti po në shkënjim, këtë pleçni po në rrejnë, të shkaju rrejtë, të po ti thave në gjami po të shpënda të rëshëgimi e pejamerit Allah,
s'po më që i po shpëndan këtë diqka. Ta qka po? Ta po më do mësoj shin Kuran, do mësoj shin Hadith, ta po pejgamberi Allahut qka ka leun? Pejgamberi Allahut këtë pasuni e ka leun. Kjo pasuria që pejgamberi Allahut ndaj ka leun. Pra kush e merë këtë dituri anafakli? Ka thonë pejgamberi Allahut, jo veç kaq, transmeton Muawi ibn Abi Sufjani që ka thonë, këtë hadith dhe kanë dhënë Imam Bukhariu në Sahihun e tij, ka thonë pejgamberi Allahut, me yuridillahu bi khayran yufaqqihu fid-din. Kujt ja doj Allahu të mirën, ja kupton fe. Si ta kuptoj Allahu fe? Si ta mësoj Allahu fe, ndihet ta dash të mirën. Nëse Allahu të ban neglizhen në kërkimin e diturisë, bjeri vetës mas se i e i përbuz ndoshta në sinin Allah. Për ata Allah s'ta mundëson që të mirë dituri të pejgamber lëkët. Të shkoqic, diç prej dinit Allah. Ebu Rejra transmeton të këta dit i pari për atinve ishte a i cili lezon të Kurani Kerimin. E mëson të dinin Allah. I didi nga tom ishte luftëtari që pa të dalë luft në rrugën e Allahut, e pa të dhonë jetën në rrugën e Allahut. I treti për atyre, ai që Allah i pa të dhonë pasuni, dhe pa të dhonën gjatës dhe majtës, pa të baru gjamin, minore, pa të dhonën për rrugë, pa të dhonë për qeshme, pa të ndërtu hurë, pa të bo ketë. Ditën e kiametit, ta kur të vjenë Allahu azze o qëllë, për t'i logarit njerëzit në ditën e gjikimit. Allahu azza wa jall që zbret në tokë, dhe insha Allah sot një jo me emnin Allah, do të flasmi mbi zbritjen e Allahu azza wa jall, e pse kemi premtu për ko, ka ko, lusë Allahu azza wa jall që Allahu të na mundësoje, ta përjetojmë prezentimin e Allahu ditën e gjikimit për nëherë. Për t'i logaritë ropët e ti, dhe thot për jamere Allah, ropët e ti ullur gujza pranë Allah. Dhe Allah o zogjel djetarës, në gjuzë e Koranit, i qetë për para dhe i thot, a nuk jam unë që ta mësova Koranit? A nuk jam unë që ta lepsova ta mësoj shdinin? A nuk jam unë që ta aftësova që të kapsh ta mirë shpërmenç Koranit? Qa ke bo për mu? Thaja Arab, kam lezu natën dhe ditën, kam spjeku natën dhe ditën. Tha ke dhept, ke rejt. Ti vërtet ke lezu vetëm me thonë lezuës. Sa zonin e bukur ti ke lezu, ki spjeku jo për mu. Tha me le ka thonë ke dhept, ke rejt. Se ke bo për Allah. I diti për atinë që e ka thonë jetën. O ti filan, a nuk të kam valë me papët të meta? A nuk të kam dhuru godzim dhe trimëri? Qa ke bon ti për mu, thaj Arab? E kam dhonë jetën për ti, ta ke dhe? Ti e ke dhonë jetën me thonë trim. Ti e ke dhonë jetën me të oparmen. Ti e ke dhonë jetën për mendore me të mëndërtu. Ti e ke dhonë jetën jo për mu. E aj që ka dhonë gjatë dhe të mazë o filanë, thota nuk të kam dhonë dhe nuk të kam lonë të jesh i nevojshëm për të qërë. Sa njerës ka nevoj kërse kërës ke pas nevoj për asgjo. A nuk jam unë që të kam bo ti e pasanik, që e bo për mu? Thaj Arab kam marë ndërtu gjamin, kam ndërtu urë, ja kam gjitë dolën fukaras, ta ke dhe, ke rej. Pra vërtet ti e ke bo, ma jo për mu, tha pe jamëri Allah, këto tre loj njerëz janë që zjarë i gjenemit dhezët me to. Për këtë arsia si e faqësia që ka e ban, veprën e ban lëndjekshe të zjarë i të gjenemit. Vepra jote, ashkaktare që e dhezë gjenemin, nga se ti nuk e ke bo për Allah unë tanë. Pra atë në tregoj ke Muhammed Hosein Jakub. Në të regoj ke për një hoqë me një zaman, i cili shkon gjami për ditë, s'ka as një gjemot. Ton me të regu dinin Allah, s'ka as një. Të rriti për ditëve,
emer një dhi, eshte në gjami, e lidh për fshtilë dhe janis me i spjegu hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur njerëz dojnë ojë t'ja i morë, po dhia kur zbohet mu hadithet. T'ja me dohë se dhia do t'i mësën hadithet, tha di vëllah se dhia si mësën. Mirë po që ke dhi, e di se ka morin gjallë në hjeret. Kam dëshirë që të kem dëshmitar, se nuk e kam shë dinin Allahut, e kam tregu. E kam bo punën teme, o zoti madh banë dhijen, dëshmitar për këtë umet dhe këtë popull, pse ata si kanë dëgju hadithet e tu, pse ata si kanë dosht me ndëgju hadithet e pejgamberit tan. Kjo dhijë dëshmonon se manetin e kam gjuën në vend. Pa ata gjithashtu në transmitonim një Abbasin, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men semma, semma Allahu bi, wa men ra'a, ra'a Allahu bi. Këta ditë komendet të ndrysh. Men semma, semma Allahu bi. Pa kush e ka për qëllim të popularizohet, Allahu e popularizon një komend në dënjo. Ku që ka për qëllim, kërkon dituri bëhen serial, thot, që thot për Ameri sallallahu alaihi sallam, me në tale bel ilme li umari bi sufaha. Kërkon dituri që të bëna i gare me njërës e pa ditur, me mengjeletit. Au li umari bi, me në tale bel ilme li umari bi sufaha. Au ju le gjugja dile bihil fukaha, ose të polemizohet me djetarë, për polemik. Au li esrife u gjuhe nësi lej, ose për në gjemot për rathati, ka thonën do e meriton zjarin e gjenemit. Këtë komentin e këtë hadithit, a i cili e ka për të një, Allah e band nishëm. Pra a i cili e ka për qëllim punën e vetë, e të regon dërësit, e të regon dinin, që njërës të lafdroj, të përmenin, të ka më përmen, ndu njo, s'ka kur gjo për ta në kjeret. Apo, a i cili se ka për Allah, Allah e zbulon ndu njo për akiretit. Ndë gjë këtë ndiroz, një ndjarin në kone omen e më një Khatabit, radiallahu anë. Ka thonë djetartë, ka mundësi ndu njo dhe në kjeret Allah e kuritë. Pra njoni paracitët se par Allah, paracitët se shumë të këmë Allah, ka paracitët se kivic e don hakin qërë se don hakin, Allah e zbulon nëse se ka par Allah në fund jetës. Para se me dik, apo Allah e marron në akhirat, ja hum kejtë mundin dhe kontributin që e ka dhonë këtë dënjo. Ndë gjë këtë adith, ka në Omer ibn Khattabit radiallahu anë, Omeri e pa caktu për një rakë, në veçantin kufa administrator, Saad ibn Abi Waqqasin. Vinë banor të kufës ankohen të Omeri dhe i dhojnë, se Saad i nuk po din mu falë. Thë Omeri shkarkon, të e takton Amar ibn Jasir. Mirë po Omeri nuk e len me kaqë. Omeri i dërgon në vazhgim dhe e pyth Saad ibn Waqqasin eftonë. Dhe e pitë sa admi e kasin ja Saad, qish përja falë namazin? Tha, ja e ba Ishak, qish përja falë namazin? Tha, vëllahi, tha pëmunona me ja falë. Si ja ka falë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha, këta për zgati atë që e ka zgati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkurtoj atë që e ka shkurtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me jodha ta Omerit dhe tërgoj delegacion në Kufa, dhe edhe delegacioni Omerit pej në gjami, në gjami vetë për Saad ibn Waqqasin, kejtë e lafdrojnë, thotë vëllaj nuk dim për ta vetë mirë. Deri ta rrinë e gjami, hinë me një gjami dhe pysim për Saad ibn Waqqasin qëfar njeri ashtë. E ngritët një njeri e quajnë Usame ibn Qatade. Dhe thot masin apyte për Allah po të galdoj. Saad ibn Abi Waqqas i ka tri belaja. Tri të meta. Hajde bujrën. Tha Saad ibn Waqqas i tha kur të dërgoj e qeta nuk shkon luft. Një.
سعد ابن وقاص ثانوك بان دريتي كور داي ذا سعد ابن وقاص نوك جي كون مدريتي اند جون سعد ابن وقاص كتو اكوز ذا دند ثوت اوتي فيلان ثا نسه كه ريت نكه دشمي ذا كه بون وتم تاريش بوبولاريتيت برسي افاچه ka mu lutë për ti e me tre lutje. Ta me tre lutje ka me ti bon. Tre akuzat mi ki bon, to tre akuzat me tre lutje. Tha Allah ta zgat jetën, Allah ta zgat jetën, ta shtoft fukar Allahin, të sprovoft në fund tjetës. Ta svetusi, tregon dhe thot këtë plak e kam pa i plakur. I cili, atë shumë u pat plak, i pat bo përmi një qenë vetë. Atë fukara s'kishe kume nejt në rrugë banante. Tha e kam pa vetë dhe ti pa të në ra, ja pa të mbulu si, i ngut s'ke fejmë në të nudhë. Plak i një qenë e zetë vetë, i ngut s'ke fejmë në. E kur i thëshme o plak zënë marë këtë punë që i be banë, thonë të mos mazin për të modhe, se më ka godit duaja dhe luqe vëllavit tem Sadit. Sadit më një vëkasi, ja boni këtë doa, pse e zunë kjo këtë doa, për çka këshë, ki njeri nuk e pa të bo për Allah, po ki njeri e pa të bo për si e faqë. Pra leo të ndërsh, vepra e cila kryet për si e faqë. Ashtë friksu pejgamberi Allahut për sahabët. Ashtë friksu për gjeneratën e parë, për këtë lloj të shirkut. Për çka kse e shumë fishon dënimin në ahiret. E ditë se e fajtësia e ban njeriu në qëdrin gjallët me munafikët në ditën e kiametit. E treta, Allahu Azza wa Jall e përbuz në dunjo për ahiret. Do gjone këtë ditë. Transmeton Aisha radiallahu anha, e cila thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai cili kërkon kënaqësinë e Allahut, edhe ku t'i dhënohen njerëzit, Allahu do t'jetë i kënaqur me atë, dhe njerëzit do t'i banë të kënaqur me ty. Pra nëse kje për Allah, mos e kje derë. Po në problem të asia kam njës namazi, kam problem me familë, mos e kje derë. Nëse kje për Allah, a nëse kje për si e fa që është ajopi një nuse, apo dale një kismet, apo atër e biri vetës mas, apo të përmenësh, to është i ditur, apo kështu me rad, biri vetës mas. Nëse kje për Allah, dhe gjë e këta ditë. Thot për jamëri Allah, men il teme se rridë Allah, ku që kërkon kënajcina Allah, edhe kur i dhënohen njerëzit, Allah është i kënaqër, dhe do t'i banë të kënaqër njerëzit. Ndërsa ai që i dhënon Allahun të i kënaqë njerëzit. Pra për të i kënaqë njerëzit, shko në uqët e njoni edhe folë për filonin, ha? Për çkak se me kënaqë dhe filonin, se ai s'po do po pa folë për filonin, apo? Thot për jamëri Allah, ai që i kënaqë njerëzit dhe i dhënon Allahun, Allah ka me qenë i dhënuar dhe njerëzit ka për të i dhënuar me ta. Gjithashtu, prej dënime atinve që cilët vej pra dikrim për si e fajtësi, thot, Allahu Azza wa Jall e marron në dunjo para ahiretit. Allahu e marron dunjo, gjithashtu e marron Allahu Azza wa Jall e korit në ahiret. Transmeton Muadh ibn Jabal i cili thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, s'ka rob që e këdhuru Allahun nge dunjo për si e fajtësi, vetëm se në ditën e kiametit Allahu e marron. Qishë e marron? Ka thonë Allahu e banë që këtë njerëzit të ndin, a përshem filonin, a dini filonin? Po, ki filonin nuk e ka pas për mu për në në vetë që e kini po në dunjo. Apo ka thonë Allahu, ja të regosh për blime të i kishke po, të i kishke po për Allah, i kishke pas këto. A përshem? Po si janë të atë se ke pasë për Allah. Për atë gjithashtu transmeton Usamin Mizej,
që thot për Ameri sallallahu alaihi wasallam, ditën e kiametit, ditën e kiametit prezentohet njeri dhe hedhët në gjenem dhe i dalin zolt prej barkut, i lidhur cilët prej të cilët në një vend, si kur cilët gomori apo kali me një lomë. Dhe njerëzit rrubullohen të bohen për rreth dhe i thonë, o filan, po askan që filan hoxha, i cili na urnoshe në të mirë dhe ndaloshe nga e keqe, ka thonë isha aji që urnoshe në të mirë, po nuk e banjshnë. Dhe isha aji i cili e ndaloshe nga e keqe, mi po u gjimshna unë në ta. E ajo mbajlojë me e modhe, anë se aji i cili e vepron në veprën, jo për Allahun azze o gjell i azgjesohet vepra. Pra nuk ka shpërblim të Allahu azze o gjell. Për këtë arsye thot Allahu azze o gjell, o ju njerëz, sadakat lëmoshet e juaja mos i azgjesoni me të përmendur dhe shqetësim, me të përmendur dhe shqetësim. Si kur ai cëli e jep, thot jo për Allah, po e jep që ti shkruat emni ati se ka dhonë për gjamin. E jep që ta përmenin. Kushe maroj filoni, filoni valla. Kushe boni atë gjamin, filoni. Kushe boni këtë kajrat, filoni. Pra ki filoni, i cili nuk e ka për Allahun azze o gjell, ki filoni, i cili e ban një vepër, mirë po vepra e ti nuk ash për Allahun azze o gjell, i azgjesohet dhe nuk i pranohet të Allah. Tregohet me një gjarje, se një mbret kish vendos me maru një gjami, dhe thot, s'ka drejta kërkush me mor pjesë në këtë gjami, a i cili mer pjesë, kontribon për këtë gjami, do të ndëshkoj. Kresore asnjoni nuk je për gjami, fillojnë të punojnë, edhe i kanë bërë gurt prej lumit, prej reke, me kuaj. E një natë prej natëve, bjen mbreti me flet, masi të krinë gjamiën e shkujnë si zakonisht emnin e mbretit, për shkak se e ka bëhaj për emën, e mësve e shkujnë emnin, mëvaj halli, për atë e shkujnë emnin, mirë po ben me flet e shef një ondër, të falë ondër, e shef një ondër, se ven një me lek pri që e li zbritë dhe jafshin emnin pigurit. Jafshin emnin, edhe jashkun gjamia e filan ngërujës. Ki qohet për adje i vetë ato përbeta. A dini për komentu ondra? Ja, me thot, kjo sa shë ondër kur gjonë sa. Nesër proma, a petë shëf një me lekë të bërën për qeli, në plaka o që e ka shkujt të mermerit, gjamia e mbret filonit, ven me lagjërën, jafshin, edhe jashkun emnin gjamia e filonës. Tretën herë, tretën natë, edhe atërë thotë këshirë, thotë policisë, me ma gjithë filonën, filonën që e ka emnin, këtu me ma prezentu. Krej që e ka në emnë që ashtu këtu, e kërkoj, emnin e filonës ishte kon një plak të 80 vjeqarë. E mori për kraj edhe qojtë të mreti, thotë mreti, jo i filonë, tha elbet, tha moskidhon, di shka për gjami, tha jo, tha unë jam nevojtare, mu me mdhone, unë e dëtja. Kam pas qef, valla, qish ki pas qef, tha? Ki pas qef? Tha e din se unë shka po, po, tha këshu, zot një mbret, tha e dim vendimin tanë. Pra ta, tha s'kena dhonën, vallaj, tha asë, tha një gjelpo. Tha ngo, go, i plo. Tha ti ki po di qka për këtë gjami. Ska mundësi që me lakja, notën triher me orë, me mafshi emnin të, me emnin tanë me ta registru. Tha o mbret, tha, unë e s'kam dhonë kur gjohë për një që këtë gjami. Tha vetëm një ditë ku ajtë të cilët, bajsh i ngurë, tha e pash një kali dojke me pi uj, kofën me uj e kishtë në larë. Tha e more e afrova kali ti dhash me uj që tërsa një. Tha më i plok, tha për që këta. Tha ti pak pas e kontribu për Allah, e pas e meritu me ta regjistru Allah, emnin tanë, gjamin, në emnin tanë, une shumë pas të adhonë për vete, a më jo për Allah, se pasa meritu emni jem murizu të Allah. Për atat partë tonë, kër njoni një ingjënjere ka maru një gjami,
edhe e regjistroi emrin e xhamis në emën të atij pundorit. Afinon të t'i badhon një tjetër. Dhe i tha këti inxhinierit, tha nas banë të mu e bon në emrin tanë, që ta din dhe njerëzit, tha pse para ta që e kam maru asë ma din e emrinë. Që ka nevojën e të shkuj emrin temë. Tha nëse e kam bon e për Allah, tha pse Allah u asë ma din e emrinë. Që ka lu në rol në më në të kujtë është regjistru, nëse e bon për Allah unë azze o gjellë. Tha aj, a nuk ma din e emrinë, pra ta në ledhë të ndërshëm, ka mundësi njerëju, dhe pra të ti i ka jo për Allah, ama nuk i jeton. Për këtë arsye ne vetëm do t'i përmenim shenjat e si e fajtësisë. E parë, ngritja në ibadet me përtaci, me pritesë. Kur janë njerëzit, janë shaktir. Si të bëren sejsh dhe thuaj ka vdek. Ndërsa kur janë në vete, i banë sejsh dhe ruku si me qenë feder. Si kur gjeli që i merë kokat, pra para njerëzve bëhet evlija, ndërsa kështu bëhet krijelor. E dita, gënjen shumë. Renat i qëtë refalë, pëse? Me përme njerëzit, para ta të qebe pronë, vëllas, diçka, së më dhohë gjumi edhe, ta notën kam kalu një badet, diçka një knajcit, beçan për din zemët. Pra për kjo të ka me, zoti, ta Allah o zho qenë, nuk të ka me të asë gjohë, par renat i ka në majet buzëve. Me zinë se përret me rejnë, kurse të parë tonë, ishin ata të cilët thojshin, vëllahi, me mujt me krit një ibadet, që në cëmë shofin dhe di me laqët që i shkrujt, i kisha bo. Vetëm kjenë për Allah. Me mujt dhe ibadetin që e baj për Allah, asë që të me lekët mos të shofin, e kisha bo. Ka pas për i se levve të cilët, në transmitohet të cilët njoni prej atinëve thot, kam prezentu në luftën e Khajberit. Dhe une isha i cili hipa në kala dhe e hapa derë. Mjerë për përfat të keqë, ta kur e ktheva kokën dhe e pash një shok dashamir një vlatimin, më po. Tha nuk e di në islam, pe i sa më bojë musliman, gjuna ma të madhë se atë ditë që i kam bojë. Nuk di në islamin tim, se dhe një gjuna ma të të mërshëm, se atë ditë që i kam bojë, pse më po muë, që isha a i cili e hapa derën e kalas dhe fituan musliman. Pse kito më përmene dhe pse ju luta para Allah mos më përmene kërkun. Imam dhe e biu ati që ka thot. Thot e sa gjahilat bashkohor. Imam dhe e biu thot. Sa gjahila bashkohor që i bojnë pun jo para Allah, a pretendojnë se janë mujahida ma të mëdhoj. Sa njerës, ta bojnë pun, jo për Allah, ka hi si e faqësia në zemrën e tyre. Ato pretendojnë se endë janë prej atinëve të cilët kanë bo pun për Allah. Prej shenja se si e faqësis, fjallë si demushi, pun si kërkushi. Pra fjallë shumë pun hiqë. Ka me bo dhe une që këta, e ka vendos me bo ata, ka me bo dhe ketë, ku të shirë, që ki bo për filen asë gjohë. Pra këto janë ata të cilët, kanë dëshit të përmenjë, ku shkoj shti, po be kishtë një menjë, për një menjë kishtë një jetë viloni me maru ketë, me bo që ketë, kishtë vendos me bo atë dhe ketë. Pra ki, asha i cili fletë shumë, sponon hiqë. Pra ash prej si e fajtësis, prej shenjë si e fajtësis, se Omer Mikatabi thënde ovla, mos më mishef të me të tregomi, ti e pasire ime. Para ta pasirja e cila, nëse do në më këshirë pasira, e meriton me të bon like apo jo, atërë do në thonë si këshirë, a ki dë njënë për këtire shenjë, ta fjallë shumë pun hiq, kalojnë ditët, kalojnë vitët, ka më bon afis, ka më mësu Koranin, ka më mësu hadithë e pejgamberit Allahut, me të pitë regullët e abdesit nuk i dinë. Ndërsa kifli tiron dhe thotë alhamdulillah, pra si e mu ullzu për një vetër shumë malahat, pise i ullzu të mas, rekferzi e të shku. Bërshka këse, pise ullzu që ka e kebo për Allah në tanë që se din kërkosh. Sot dita që ka lindil edhe ecë edhe shfolë, o filan, fitzo,
si të pelëndoj nuk theta mu. Unë e shkova. Për këtë arsye, tha, ash ai cili flet shumë, a nuk ponon kur gjo. Ash ai cili lavdrohet. S'ta bani të mirë pa të përmen. Mo të përmen, ti e i thët vilon. A përshat që këtë fërë të mirë, unë e kam bu. Edhe pse njoni një ditë në takoj, tha kësi une, o që feni, tha s'kam qef, tha mi përmen. Edhe pse për shdo vetë, tha, si e s'ka ditre shpija për fukara pa i maru. Për e tha njoni, si vetë, tha na që kështë vendos me shku, tha i adhash 500 euro. Tha dhe i mbile një talepe, tha kur kema jenë me dine, kur e kita haqin, tha ja, ja aguita një sil, tha edhe pse s'kam qef mi përmen të mira, se i bajnë, tha i bajnë për Allah. S'du me mi ditë kur kush. Tha po njoni merda jenë Zvicër, edhe më tha, a ke mundësi ma ndimu një liber të botoj, tha edhe ata e financova, tha për këtë arsijet, tha kur as njëherë se përmeni, tha që ta bajnë bile bile, tha dhe tokën që e kam bledh, tha gjiset e papi bjareve të mija, tha kismet Allah mos me marojmë shumë shpejt gjamien, gjemve i thash, këshire tha si mos financojnë qërë, tha me parat tona për marojmë, tha kur si përmeni, tha unë e të mirat, pra dhe e të ndërshëm, nuk e dish nëse a ka dhe një të mirë që se lanë në stalë pa mi përmen, edhe pëse më treguan disa parame që edhe atin vje kësh përmen. Pra dhe e të ndërshëm, që edhe ashtu prej si e fajtësis, e cila shenë që nuk është për Allah, është pëlqimi vedëvetës. Pëlqimi vedëvetës. Thojmë kështu me gjuhën katunarë që, koma në varë që, me morë mësish vetën, apo me abon like, me pudhë vetën pasirë. Kjo atë me thonën, me morë vetën mësish. Për ata ka thonë më tërëf, Ibn Abdullah Shokhejri ka thonë, Wallahi, ma e dasher për unë mua, që ta kaloj notën gjumë, e qonën saba i dëshpruar, se sa ta kaloj notën një badetë, e qona në mëngjes i kërenuar. Për omë shqirë Allah i bona një dhe të reqatë namaz. Tha ma mirë për mua është me fletë, e sabat qona, e shovë vetën me të meta, se dhe qona në sabat dhe të kërenona. Qona në sabat dhe të kërenona. Për ata në kanë thonën, se ke kujdes, mos të ish prej atinve të cilët, ke dëshirë të lavdrosh, po mos u banë gjithashtu nga ato që i lavdron të qertë shumë, për çka këse jathen, korizë. Njoni e lavdroj njoni në vlovin e vetë shumë, për jamerë Allah të thawaj hak, ma ka dalë, se po jathen qafën. Jathen qafën njërës duke i lavdru shumë. Për ata tha nuk ashtë vëlla aj që të lavdron, nuk e ke vëlla të mirë, aj që të lavdron, po e ke vëlla të mirë aj që ti mbulon të metët e tua. Nuk është vëlla aj që të lavdron, po vëlla është aj cili të arsjeton, aj cili të arsjeton dhe të falë. Dhe përvëndojmë këtë dërs, edhe pse ka shumë për të thonë, me një ngjarje që në transmitohet, që njoni prej ben Israileve, takohet me një zog dhe zhvillon një polemik. E zogu e pit dhe i thot, o filan thot, pse shpinën e kjet lakum? Tha pi shumë se e gjdës. Të nami vetë, pse të lakum ju, të nejnë so kak shumë. Ndërsa a i ka thonë, pse e kje laku korizim, pse me shumë të korizim i lakum? Tha mu ka laku pi se e gjdës shumë. Tha po pse po qovë zaib shumë? Tha kjo më ka bo agjerimi shumë. Më ka bo zaif shumë. Tha pse ke vesh tesha për cavel? Tha se s'lakmoj ndu njo shumë. Tha po shka e keqat grusht, tha me koka, tha peprish, pepres tha një fukaranit njerë, kja jep sadaka që të marë se vape. Tha po mu e shka po më shef mu? As po më thref i njerë dhe nevojtar, ha kisha ruën, zogi se ki, koka ti kisht të lidhur me pej. Ja qiti një kokë, edhe zogu e ngroni, i jetë në fitë dhe ki tha, vjelle, vjelle, shkoj zogi. Pra nuk do të thotë, shdo kush që qëtë koka, edhe a hanë të donë të miren, shdo kush që të lavdronë, nuk do të thotë, që të donë të miren, po i mirja është a i cili, të afronë të Allahu,
ai cili të ban që të ndalesh me vetën tonë, të korigjosh vetën tonë, të përmisosh gabimet e tua, të përmisosh një jetin, të regulloj zemrën, që veprat dhe fjalët e tua mos të jenë për askend vetëm për Allahun tënë, dhe mos kërkosh falemderim, mirënjohje, shpërblim vetëm prej Allahut Azzawajal. Ditën kur Allahu ka thonë Kurani Kerim, jaume la yanfa'u malun wala banun illa men ata Allah bi qalbin selim, ditën kur nuk sjell dobi as malli as evladi, vetëm ai që del për Allahut Azzawajal me zemër të shëndosh, me zemër të pasër. Lusim Allahun Azzawajal që Allahut të na përmison zemrat, lusim Allahun Azzawajal që Allahut të na përmison qëllimet dhe njetët. Allahu na i pranov të veprat, Allahu i shpërblev për durimin dhe sabrin. Lusim Allahun Azzawajal që Allahut të na mëson nga dini ati që ka nuk dim, të na i hatron atë të cilën e kemi harru, të na mundson të shëndrojmë në vepër. Wa akulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك